Përshëndetje gjithëve, do të jemi edhe këtë sezon së bashku këtu në Ekozonë në Vision Plus çdo të diel për të analizuar zhvillimet ekonomike. Në emisionin e sotëm do të ndalemi në një bilanc paraprak të sezonit turistik 2024. Ky vit do duhet të ishte viti i Shqipërisë turistike, por duket se pritshmëritë nuk kanë ecur në të njëjtin trend apo duket se sezoni turistik nuk ka ecur në të njëjtin trend si pritshmëritë, por çfarë nuk ka shkuar siç duhet gjatë këtij sezoni turistik. Ndryshe nga një vit më parë, në fakt, kur shtatori ishte njësoj si muajt e tjerë korriku apo gushti, operatorët e fushës flasin se është mbyllur piku i sezonit me fundin e muajt gusht. Por kush janë turistët që i kanë munguar Shqipërisë gjatë kësaj periudhe dhe gjatë këtij sezoni turistik? Donse marketingu nuk ka munguar për gjatë gjithë vitit, duket se ka ardhur koha që të ketë një politikë të qartë mbështetëse dhe subvencionuese për subjektet turistike, duke patur parasysh që kemi edhe një konkurrencë të fortë mes vendeve si Greqia dhe Italia. Për një bilanc paraprak të sezonit turistik 2024 do të flasim në emisionin e sotëm me aktorët e fushës ndaj në ndishtin. Për shumë muaj rresht, turizmi në vendin tonë ka shënuar një rritje dyshifrore, por të dhënat më të fundit që i përkasin muajt korrik tregojnë për një ngadalësim. Nëse do të referohemi të dhënave të Institutit të Statistikave që i përkasin muajt korrik 2024, rezulton se në vendin tonë shtetasit të huaj që kanë hyrë gjatë këtij muaji arritën në 1.8 milion nga 1.7 milion që hynë në muajin korrik 2023, e thënë ndryshe me një rritje me gati 2.7%. Por çfarë na tregojnë të dhënat si shtat mujor, sa të huaj kanë vizituar Shqipërinë gjatë muajve janar korrik 2024. Të dhënat flasin se në total kanë hyrë rreth 6.3 milion shtetas të huaj nga 5.1 milion që ishte kjo shifër në të njëjtat periudhë pra të vitit të kaluar, janar korrik 2023. Shifra ky tregues për rezulton të jetë rritur me gati 24%. Ndërkohë, nëse do të mbetemi pak tek numri i shtetasve të Kosovës që kanë hyrë në territorin e Republikës së Shqipërisë, pasi është edhe një tregues që shpeshherë është shoqëruar edhe me pikpyetje sa i përket numrit të kosovarëve që kanë ardhur në vendin tonë, për periudhën janar-qershor kanë hyrë 1.7 milion kosovarë, ndërkohë që për janar-qershor 2023 kjo shifër ka qenë në 1.3 milion, apo me një shifër gati 24%. Por ndërkohë, nëse do ta shikojmë numrin total të kosovarëve, në vitin që lan pas arritën në total 4.3 milion kosovar në vendin tonë, ndërkohë që në vitin 2022 kanë qenë 2.6. Do t'i analizojmë këto shifra dhe do të bëjmë një bilanc paraprak të sezonit turistik i cili në fakt ende vazhdon edhe në këtë ditë shtatori me zëvendës ministren e turizmit zonjën Vilma Bello që e kam tani në një lidhje Skype. Përshëndetje zonja Bello, faleminderit për këtë lidhje. Përshëndetje dhe sezon të mbarë edhe për ju. Faleminderit. Zonja Bello, sezoni turistik ka qenë në fokus gjatë gjithë këtyre muajve të sezonit të verës. Jo vetëm se kemi qenë pikërisht në një sezon veror, pra në pikun e vet, por për shkak edhe të disa polemikave, komenteve, statistikave që janë interpretuar, komentuar për një ngadalësim. Pyetja që më vjen natyrshëm për ju është, a ishte ky sezon turistik sipas pritshmërive të qeverisë? Është shumë e vërtet që turizmi si sektor merë mbanë peshën më të rëndësishme jo vetëm në pikun e sezonit, por prej vitesh tashmë duket sikur është kthyer edhe në nivelin e diskutimeve mediatike dhe jo vetëm në fokus qendror. Kjo sepse Shqipëria sot, dhe kur them sot përgjatë këtij viti apo në vitet e shkuara dhe pa diskutim akoma, të paktën edhe në vitin që vjen do të jetë një fokus shumë të rëndësishëm, sepse flasim për evente shumë të rëndësishme, të cilat besoj do të kemi kohë më pas edhe për të diskutuar. Është padyshim një destinacion që shifrat tregojnë, unë do të thosha që nuk kemi të bëjmë ngadalësim. Kemi të bëjmë pikërisht me një ritëm të qëndrueshëm të zhvillimit të destinacionit turistik të Shqipërisë. Sepse nëse në vitin e shkuar kemi patur në 7 mujorin përgjatë gjithë vitit kemi patur një 6.3 milion në 10 milion në gjithë vitin, tashmë kemi arritur që të kemi vetëm në 7 muajt e parë 6.3 milion turist për kundër 5.1 të njëjtës periudhë edhe të vitit të shkuar.
Dhe jo vetëm nga kjo e dhën, por edhe një e dhën tjetër shumë interesante që na vjen nga Instituti i Statistikave, që ka një rritje në 35% të numrit të neqëndrimeve nga të huajt në Shqipëri. Kjo është një e dhën shumë interesante, sepse rritja e neqëndrimit në kriteret e vlerësimit edhe të zhvillimit të këtij sektori merr një rëndësi të posaçme. Ashtu si të dhënat që na vijnë nga Rinasi apo nga porti i Durrësit, janë në rritje të ndjeshme dhe vetëm në muajin gusht ka patur një rritje në aeroportin Nën Tereza 42%, ndërkohë që ka patur për periudhën janar-gusht një rritje me 56% përballë të njëjtës periudhë të vitit shkuar. Kështu që do të thosha që jo vetëm që ky është një vit i mirë dhe një vit që kur flasim për pritshmëri, flasim në rast të parë për qëndrueshmëri të sektorit. Aq më mirë akoma nëse statistikat na tregojnë se ka një rritje të shifrave, të kemi parasysh që vjet ka qenë shifra surprizuese. Asne nuk i pristin shifrat të tilla. Kështu që pa dyshim që një rritje e vazhdueshme, edhe pse në 1% ju e përmendët sa ka 1% të vogël për gjatë korrikut, kemi parasysh që ka pasur një rritje shumë të ndjeshme në vitin e shkuar. Kështu që e rëndësishme është që ka qëndrueshmëri, ka vazhdimsi dhe rritja e gjithmonë tregues që ky sektor duket që po promovon mirë dhe po ecë mirë. Zonja Bello, ju thatë që nuk ka ngadalësim, por ka qëndrueshmëri dhe kjo e dyta besoj është edhe më e rëndësishme. Por në raport me një vit më parë ne duhet ta pranojmë që nuk është bumi i një viti siç u regjistrua një vit më parë prej 2023-shit, apo jo? Se nuk duhet të quhet bum. Kur flasim bum, flasim për surprizues. Dhe këtë e tham që në vitin e shkuar ishte vërtet një bum se të ishte surprizues. Por unë do të besoj afort dhe kjo nuk është vetëm institucionale, por kjo besoj që është edhe sektori, që nëse vazhdojnë të njëjtat shifra madje edhe me një ritëm të shtuar, kjo do të thotë që destinacioni performon si duhet dhe sektori i intereson më shumë ajo që lidhet me qëndrueshmërinë e vet dhe me rritjen e numrave, se sa me bume të herë pasershme, sepse pasaj do të na bëhej, besoj, jo vetëm institucioneve, por më shumë të sektorit privat që e zhvillon turizmin në teren, do të ishte pasaj e pa përballueshme për të mund të përballuar flukset e jashtëzakonshme nëse do ishin bume në çdo vit. Zonja Bello, pra me këto statistika dhe të deri tanishme, a e përmbushëm pritshmërinë tuaj për të konsideruar viti 2024 si viti i Shqipërisë turistike? Unë besoj që edhe 2023, edhe 2024, ashtu si që përmenda pak, edhe 2025, do të jetë një vit që quen pa dyshim vite të Shqipërisë turistike, sepse flasim jo vetëm për imazh tjetër të Shqipërisë, kjo i intereson jo vetëm turizmi, por edhe për një imazh tjetër të Shqipërisë, dhe në sigurisht edhe pa diskutim është edhe zhvillim në ekonomi. Zonja Bello, a pati diçka që nuk shkoi siç duhej apo sipas parashikimeve gjatë pikut të sezonit turistik nga konstatimet tuaja apo themi? Nga ajo që ne kemi ndjekur, nga pikpamja e organizimit e menaxhimit që lidhet me këtë sektor, ka qenë një punë e koordinuar, ka qenë një punë e mirë. Ajo që unë do të thosha që nuk ka qenë jo e mirë, por ka pasur diçka që e ka cënuar këtë zhvillim që unë përmenda deri tani, ose këtë qëndrueshmëri dhe zhvillim pozitiv të sektorit, kanë qenë hera herët dhe kjo gjë nuk ndodhi për gjatë vitit shkuar, ndoshta sepse ishte bum surprizues, ndërsa si vjet ne kemi rënë një ritëm dhe kur them ne si jo si institucione, por në përgjithësi në nivelin komentues që e diskutojmë këtë shpeshherë, të një diskutimi që ka pasur një rënje të sezonit. E vërteta është që shifrat nuk na e tregojnë një gjë të tillë, dhe nëse shpeshherë komentet që lidhen me rrjetet sociale apo që lidhen shpeshherë me intervista të veçanta sporadike që nuk përfaqësojnë gjithë sektorin, unë do të thosha që ka patur realisht një ndikim jo fort pozitiv në atë që ishte e vërteta në realitet e zhvillimit sektorit. Pra, vetëm komentet kanë ndikuar negativisht, zonja Bello, nuk ka pasur asnjë problematik tjetër të konstatuar gjatë sezonit, qoftë në menaxhim apo në çdo gjë tjetër pjesë të zinxhirit të sezonit turistik? Shikoj, komentet lidhen gjithmonë me atë që shpeshherë bëhet ndikuese, dhe kjo është në dëm pastaj sigurisht që të imazhit të radhë parë të sektorit më e rëndësishmja,
që lidhen me perceptimin. Dhe kur flasim për nëse shpeshherë vazhdon të diskutohet edhe të jetë diskutuar në vazhdimësi që përgjatë Brexitit ka shezlone bosh, sepse kjo ka qenë një nga komentet më të zakonshme, unë do t'jetë janë një shifër që nëse flisim më parë vetëm për turizm bregdetare, sidomos në pikun e sezonit, unë do t'u japë një shifër që nuk kemi patur vetëm plazh këtë vit, por kemi patur një zhvillim të këtij sektori në të gjithë territorin, dhe ka patur vetëm në Alpe përgjatë muajve të parë të vitit, 6 muajve të parë, ka patur një shifër 91.000. Dhe nuk ka ndodhur më parë që në shifrat të tilla zhvillimi i turizmit apo i destinacionit të shpërndahej në kaq shumë territor të Shqipërisë. Flasim për rritje të ndjeshme të numrit të vizitorve në monumentet kulturës, në Kala, janë të dhëna që na vinë nga Ministria e Ekonomisë e Kulturës dhe Inovacionit, që vinë për shifra rreth 42% më shumë, apo në zonat e mbrojtura për një rritje në 28% më shumë, në 2.5 milion vizitor nga 1.7 që ka patur në vitin e shkuar. Që do të thotë që në një rritje të tillë të ndjeshme të numrit të turistëve, jo vetëm në zona bregdetare, kuptojmë që tashmë destinacioni, ajo që është në interes të gjithëve, sidomos të sektorit, është zgjerimi i ofertës, dhe padyshim nëse ka zgjerim të ofertës, sigurisht që kërkesat nuk do të fokusohen vetëm në Bregdet, por do të jenë shpërndarë në gjithë territorin. E vërtet, në fakt, se edhe statistikat tregojnë që kemi një larmishmëri të turistëve që vinë dhe vizitojnë Shqipërinë, por nga kontaktet që kjo është ajo që ne duam. Ne duam një Shqipëri në një turizëm gjithvjetor dhe një turizëm qëndrueshëm, dhe kur themi gjithvjetori nuk mund të jetë bregdetar, padyshim që do të jetë në gjithë territorin. Edhe një pyetje të fundit për çështjen e sezonit. Nga kontaktet e mia me operator turistik në Vlorë, por edhe në Durrës, por edhe në Saram gjithashtu, mund të themi se këtë vit gushti shënoi dhe mbylljen e fluksit kryesor apo të pikut të sezonit. Sigurisht ka turistë që janë ende në Shqipëri dhe po frekuentojnë dhe po shijojnë, po themi, bukuritë natyrore të vendit këtë shtator, këto ditë shtatori, por piku konsiderohet i mbyllur, ndryshe nga një vit më parë që kishim dhe shtatorin njësoj si korriku dhe gushti. Çfarë ka ndodhur sipas jush? Në fakt, me të dhënat që na vijnë nga tur operatorët, madje edhe për shtatorin, pavarësisht se nuk janë ende zyrtare, se të dhënat janë deri në 7 muajt e parë, gushtit, të dhënat e gushtit janë duke u përpunuar, por pjesa tjetër e dhënave që na vijnë për shtatorin, ka mjaft tur operator apo agjenci, të cilat na konfirmojnë një situatë shumë të mirë, të paktën deri në fund shtatorit. Besoj që ashtu siç ka ndodhur edhe në vitin e shkuar, që deri në fund të tetorit ka pasur të dhëna shumë të kënaqshme që na vinin nga sektori, por që gjithsesi kjo pjesa që lidhet me një shpërndarje ose me një zvogëlim të themi të numrit të turistëve në këto zona që ju përmendët, unë besoj që ka qenë më shumë zgjerimi i ofertës, dhe kjo nuk lidhet thjesht me zgjerimin e ofertës në vendet malore apo në zonat mbrojtura apo në monumente dhe event në sajte kulturore. Por lidhet nga ana tjetër edhe me zgjerim të ofertës që lidhet edhe në vetë këto destinacione, se nëse flasim për restorante shtuara, plazhe të zgjeruara, hotele të reja, kjo padyshim që do ta shpërndaj oferta zgjerohet dhe kërkesa padyshim që fillon edhe shpërndahet në gjithë ofertën e zgjeruar. Pjesa tjetër pastaj që lidhet me një situatë të çmimeve, e cila edhe kjo ka qenë një nga problematikat që është diskutuar rëndom për gjatë të sezonit, besoj që kjo do tjetë një nga, të themi, një nga mësimet që vetë sektori merë për gjatë zhvillimit të vetë nga një vit të tjetën. Duke pretenduar dhe duke pritur që numrat të ishit dhe jashtë zakonshëm, pa dyshim që ata rrisin ofertën, por kjo i kthen vetë ata në rast të parë mbrapsht. Dhe nëse cënohet sektori, këtu pastaj kemi cënim të vetëm biznes, po kemi cënim të gjithë sektorit të përgjithësi. Dhe një pyetje të fundit, zonja Bello, meqense përmendëm çështjen e çmimeve, a ka ardhur koha sipas jush që në sezonin e ardhshëm të kemi një politikë më konkrete mbështetëse apo subvencionuese për subjektet në sektorin e turizmit, duke patur parasysh që vendet fqinj që
kemi në Greqi dhe Itali, ka një turizëm tashmë shumë mirë të organizuar dhe shumë herë konkurues me vendin tonë? Në fakt, nëse do t'i kthesha prapë shifrave, do të thosha që edhe nga këto vende që kanë turizmin tashmë prej vitesh të konsoliduar dhe kanë një nga sektorët bazik zhvillimit të ekonomisë tyre, të njëjtën gjë tashmë mund të fillojnë të themi që edhe të ardhurat që na vijnë nga turizmi në Shqipëri janë të dhëna, janë të ardhurat më të konsoliduara në ekonominë shqiptare, dhe kjo prej 2 vitesh është treguar edhe nga Banka e Shqipërisë, na vijnë këto të dhëna. Por nga ana tjetër, nëse flasim për politika lehtësuese apo ndihmuese, kemi gjithmonë dhe çdo vit një kërkesë të vazhdueshme dhe përpjekja që bëjmë si institucione, si politikë bërës, lidhet pikërisht me këtë gjë, zgjerimin e ofertës përgjatë gjithë vitit, dhe kjo në radhë parë, nëse shtrihet përgjatë gjithë vitit, apo nëse zgjerojmë ofertën turistike në më shumë muaj se sa ka qenë tipu i sezonit që kemi folur më parë, se tashmë flasim për një sezon mbi 6 muaj, por ndërkohë pretendimet janë që ta çojmë atë deri në 8 edhe në 9 muaj. Dhe nëse një sektor performon në 8-9 muaj, unë besoj që kjo është ndihma më e madhe e parë që i vjen sektorit, sepse ka qëndrueshmëri të forcës vetë punëtore, të ekonomisë së vetë, padyshim edhe të ekonomisë së përgjithësi. Nga ana tjetër do doja të gjeja rastin këtu dhe të përmendja edhe ndërtimin e strategjisë së re për turizmin, e cila padyshim i përgjigjet dinamikës së re të zhvillimit të këtij sektori, që përgjatë kësaj vjeshtë do të kalojë në konsultim publik dhe do të jetë një strategji në cilën do të jenë të detajuara gjithçka që është menduar se si do të jetë Shqipëria 2030 në sektor kaq të rëndësishëm. Zonja Bello, unë falenderoj që ndave me mua këto komente. Faleminderit dhe ju. Nderuar miq, ne kemi një shkëputje publicitare dhe do vijojmë në pjesën e dytë të flasim për sezonin turistik dhe për një bilanc se çfarë ka ndodhur në këto 3 muaj me operatorët e fushës dhe do të ndalemi në qytetin bregdetar të Vlorës. Vetëm pas pak. Në këtë pjesë të dytë emisioni, do të sjellim një atmosferë të sezonit turistik nga qyteti bregdetar i Vlorës. Operatorët nga ky qytet raportojnë se mund të konsiderohet i mbyllur në fund të muajit gusht, pra sezoni i pikut. Ndryshe nga një vit më parë, kur edhe shtatori pati një fluks të lartë turistësh në vend, ky vit duket se është pak më i vakët në këtë drejtim. Por çfarë nuk shkoi mirë nga ky qytet? Ne do të flasim në këtë pjesë të dytë me një sipërmarrëse nga qyteti i Vlorës, që është zonja Anisa Ceno, përshëndetje, faleminderit që jena e kozon. Përshëndetje, Monda, faleminderit për ftesën. Zonja Ceno, një pyetje që vjen natyrshëm është, ju si sipërmarrëse e kësaj fushë, a mund ta konsideroni vitin 2024 si viti i Shqipërisë turistike? Viti i Shqipërisë turistike mund të konsiderojmë vitin 2023, pasi ajo ishte vërtet surpriza e vitit 2023, në mbar kontinentin evropian, dhe nuk është thjesht një konsiderat me perceptim, por Shqipëria vitin e kaluar realisht është renditur në vendin e 25 në listën botërore, në ranking mondial të vendeve turistike për numër absolut të turistëve, jo për rritje, sepse për rritje e dim, por dhe për numër absolut të turistëve, 10 milionësh i vitit kaluar. Dakord, tu bijem të gjithë dakord që vjeti ishte një boom dhe patëm një risi, po themi, surprizuese në tregun vendas. Por çfarë nuk shkoi siç duhet që të vijonte të paktën i njëjti trend edhe gjatë këtij viti? Ne do presim deri në fund të vitit dhe do i shohim shifrat, por të dhënat tregojnë për një ngadalësim. Patjetër. Nga qyteti juaj të paktën, çfarë nuk shkoi siç duhet? Po, atëherë, mbi të gjitha mendoj që është një çështje pritshmërisht. Pra, është bërë aq shumë i ehon që turizmi është, të themi, driveri i ekonomisë të Shqipërisë në këto momente, dhe kjo, pa tjetër që kjo do të qojë dhe në një orientim të investimeve në sektorin e turizmit, që qonë paralelisht me një rritje të ofertës turistike. Rritje ofertës turistike, do me thënë, rritje pa tjetër të mirë se vi oferta profesionale, investimet serioze, por pa tjetër që kemi pasur dhe një rritje të numrit apartamenteve që është në mënyrë jo profesionale dhe që kjo ndikon pa tjetër në ulljen e çmimit dhe në një çrregullim të tregut turistik. Pra gabimi është tek entuziazmi më i madh se ç'duhej që u krijua për këtë vit 2024, po thoni apo jo?
është krijuar entuziazëm në periudhën e atëre entuziazmi është një moment që ka ndikuar në rritjen e ofertës turistike. Por nga ana tjetër kemi dhe një shpërndarje të fluksit të turistëve, pra tashmë në dy vitin 2024 nuk mund të flasim vetëm për sezon veror. Po. Në vitin 2024 mund të flasim për një sezon pranvere shumë të suksesshëm, ku kemi pasur vërtet 30 deri në 40% rritje të turistëve nëpër strukturat akomoduese dhe në qoftë se do të konsiderojmë në mars në të vitit 2024 në platformën Booking kanë qenë të regjistruar 600 apartamente, ndërkohë që në qershor të vitit 2024 janë regjistruar 1200 struktura akomoduese që ka një rritje shumë të madhe. Vetëm nga qyteti juaj? Në qytetin e Vlorës, po. Dyfishohen në strukturat akomoduese dhe kjo pa tjetër që është një rritje e impaktuar nga apartamentet, po, se hotele ato janë paga shumë. Po, qëfar të regon kjo, zonja Ceno, që turisti i huaj që vjen në vëndin ton është i prirur të zgjedhë pikërisht këto apartamente dhe jo hotelet? Një pjesë e mirë janë të prirur të zgjedhin, janë turistë ekonomik, mos të harrojmë faktin që është shtresa punëtore e Europës që vinë në Shqipëri, nuk është shtresa elitare dhe janë, është një konsumator i ndjeshëm ndaj çmimit. Ne mund të shikojmë këtë vit për shembull tregun italian i cili është vërtet shumë i ndjeshëm nga çmimi dhe vjet opinioni italianëve ishte dhe orientimi drejt Shqipërisë italianëve ishte kryesisht çmimi. Pra, të vemi në Shqipëri, të bëjmë pushime në Shqipëri, kushton për një javë 10 ditë 1500 euro, ndërkohë që në Sardenja apo në Puglia të Italisë kushton të paktën 2 fishin e çmimit. Kjo është po. A mund ta thoni për shembull çfarë lloj turisti ka munguar gjatë këtij sezoni turistik, nëse ka munguar? Për shembull në Durrës operatorët turistik flasin për një mungesë të ndjeshme të kosovarëve. Po në qytetin tuaj në Vlorë, çfarë keni konstatuar? Çfarë ka munguar këtë vit? Qyteti Durrësit patjetër është një qytet, një turizëm i organizuar dhe i ngritur mbi shtetasit kosovar kryesisht. Qyteti Vlorës dhe Saranda janë turistë europian, Europa perëndimore kryesisht që frekuenton këto jugun e Shqipërisë. Patjetër që u ndije shumë mungesa e italianëve, rënja e numrit të italianëve në Vlorë dhe kryesisht në Sarandë. Italianët zakonisht përgjithsisht bëjnë një turizëm, janë klient të turizmit masiv të detit, pra Sun and Beach, dhe e patëm një rënje të theksuar. Ndërkohë patëm surprizë këtë vit tregun francez që nuk e prisnim. Po dhe në këtë rast, pa tjetër, duhet jemi pak të kujdesshëm tek cilësia e shërbimit me tregun francez, sepse ndërkohë që me italianët gjendemi, sepse jemi të lidhur shpirtërisht në mënyrën në lifestyle-in ton, turisti francez do një shërbim shumë të lartë dhe nivel shumë të lartë standardi të shërbimit. A mendoni, zonja Ceno, se vjeshta dhe mëtej dimri mund të kompensoj këtë të ngadalësim, po themi, të turizmit gjithë këti viti? Përsa i përket strukturave si profesionale, tendenca akomoduse ka një rritje shumë të madhe të grupeve të programuara. Ashtu si që ndodhi në pranverë, edhe në vjeshtë, në muajin shtator dhe në ditët e fundit të tetorit dhe ditën e fundit të tetorit, kemi të rezervuara grupe. Grupe nga tur operator europian të rëndësishëm, të cilët programojnë të vizita kulturore, jo më tashmë Sun and Beach, por vizita kulturore. Dhe trendi është ky në Shqipëri në këtë vit që mund të themi. Pra, turizëm i organizuar në rritje, në rreth 30-40% të turizmit është në rritje për grupet e organizuara, kurse për pjesën individuale kemi pasur një shpërndarje dhe pa tjetër nuk e kemi ndjerë vërtet atë fluksin dhe mbi ngarkesën. Por që nga një anë, për ne si operator turistik është më mirë sepse tregon një treg të qëndrueshëm dhe të stabilizuar dhe na ndihmon dhe ne për të programuar më mirë punën për sa i përket stafit dhe kostove. Pra po thoni që ka munguar ai turisti i last minute që bukon dhe që rezervon në mënyrë individuale, por ju thoni ka dhe një rishpërndarje, ka një rishpërndarje të këtyre individëve, të këtyre turistëve apo ka një tkurje të tyre? Ka një rishpërndarje gjatë vitit. Për shembull, evidentoi që vetëm 1.8 milion turistë të huaj kanë hyrë në vendin tonë, nga 1.7 që ishte një vit më parë. Rritja ishte vetëm 2.7%.
Po, rritja është 2.7%, por jo në breakdown, do me thënë, kjo rritje 2.7%, pa tjetër që dhe është shpërndar, jo vetëm në kohë, por edhe në teritorin e Shqipërisë. Pra ne shikojmë një rritje të qyteteve, kultur të turizmit në qytetet kulturore dhe në eksperiencat outdoor, pra në fshatra, në pjesën interurbane të Shqipërisë dhe kurse në pjesën bregdetare shikojmë kemi pasur, kemi ndier të paktën, kemi perceptuar, kemi vlerësuar një rënje diku tek 10% maksimumi të turistëve të Korikut dhe të Gushtit. Zonja Ceno, si pas këndvështrimit tuaj, çfarë mësimesh mund të nxjerrim nga ky sezon turistik? Duhet të ulim pritshmëritë që krijojmë për sezonin, duhet të çfarë vendimesh tjera duhet marrim konkretisht? So, unë mendoj që ky sezon ka pasur një arritje shumë të madhe. Pra, kjo rishpërndarje që ne themi tregon është një është ajo që ambientalistët lobojnë prej dekadash dhe që politika promovon prej disa vitesh pra turizmin e qëndrushëm. Dhe nëse më parë bënim turizëm 2 muaj, flisnim vetëm për një pik të sezonit veror 2 prej 2 muajsh, tani mund të flasim për një turizëm më të qëndrushëm dhe të një trajqëm 6 mujor, pra duke filluar që nga muaj prill dheri në muajnë të torë. Dhe kjo në ndimove ne në organizimin dhe në mirë organizimin dhe mirë programimin e punës tonë si struktura akomoduese dhe si qytete turistike, sepse tashmë qytetet e jugut nuk mund të konsiderohen vetëm qytetet të rezidentve të jugut, por janë qytete të gjithë pjesëtarve të botës. Dhe ajo që kërkojmë dhe që tashmë është mësim që duhet të nxjerrim gjithmonë nga viti në vit për pjesën e menaxhimeve të qytetit, kryesisht të jugut, është pjesa e menaxhimit të plazheve, të cilët duhet absolutisht të ulet numri i lejeve dhe i subjekteve që marrin të drejtën për të pasur plazh, për të ushtruar aktivitetin e plazhit, të jenë subjekte profesionale, pra të kenë prioritet hotelet apo restorantet, që të marrin, të kenë të drejtën të ushtruajnë këtë aktivitet, sepse plazhi në fund të fundit duhet të jetë një shërbim aksesor për biznesin. Nuk mund të jetë një shërbim, nuk mund të jetë core business për biznesin. Pra, një kompani të hapi një plazh privat dhe të punoj vetëm 2 muaj vere në plazhin privat, pa tjetër do t'i qoj çmime 30-40 euro çadrën. Dhe kjo tregon, dhe kjo qoni në një skuilibër të tregu, sepse nuk mund të ketë çadra në jug, me ndërko që dhomat të hotelit kushtojnë 70 euro, 80 euro, çadra të kushtojnë 20 euro, do më thënë është profesionale. Me qënë se doljëm ke çështja e çmimeve dhe kostove dhe të ofertës turistike në vendin tonë. Çfarë mund të bëhet më shumë për të qenë edhe më konkurues? Kam parasysh këtu faktin që Greqia për shembull ka oferta turistike, të cilat një pjesë e mirë e shqiptarëve me standardin tonë të jetesës e gjejnë veten për të ikur atje dhe jo për të qëndruar ndoshta në jug të vendit. Po kështu ka destinacione shumë të frekuentueshme nga shqiptarët edhe në Itali, me oferta ekonomike dhe të përballueshme. Ndërkohë, çfarë mund të bëjmë ne ose çfarë mund vendimesh politikash mund të marrë qeveria, ndoshta ka ardhur koha për një politikë mbështetëse, subvencionuese apo atë që ju keni kërkuar prej kohësh që t'u jepet një pagë punonjësve të këtij sektori, pra që të rishpërndahet një lloj kostoje për gjithë vitit në subjekte turistike. Pra si mund të jemi më konkurues me vendet që kanë një industri turistike tashmë të konsoliduar prej vitesh? Përsa i përket strukturave akomoduese, unë mendoj që duke parë nivelin e strukturave akomoduese dhe investimeve në jug të vendit, mund të them me plot bindjen që nuk kanë konkurent në mesdhe, sepse janë struktura akomoduese jashtëzakonisht shumë cilësore si investime. Po, kjo është e vërtet, flasim për koston. Po, për të arritur tek çmimet, ajo që nuk e bën patjetër këto strukturat akomoduese të shiten në çmimet e Sardenjës apo të Italisë apo të Greqisë apo të Kroacisë, që janë dyfish çmimet në për këto vende, është pikërisht pjesa e shërbimit. Pra ne si biznese, si operator turistik, duhet të rrisim patjetër cilësinë dhe standardin e shërbimit. Nuk është ajo që kemi folur 10 vjet më parë, patjetër jemi gjithmonë në rritje, por akoma nuk jemi në standardet europiane. Pra, është kryesisht mentaliteti që duhet të ndryshoj. Jo pjesa më teknike, por mentaliteti dhe mënyra e të bërit. Pra, vërtet të rikthehet tamam ajo mikpritja shqiptare që ne kemi në gjak dhe në vena.
Përsa i përket menaxhimit të qyteteve dhe të plazheve dhe të ambienteve të përbashkëta të themi të territoreve, menaxhimi I mbetjeve është kryesor. Do të thonë ne nuk mund pastërtia. Të pastërtia. Është, do të thonë është e patolerueshme. Pastërtia tashmë. Dhe infrastruktura, besoj, të dyja bashkë. Infrastruktura, të themi, kemi pasur feedback nga klient nga Polonia, nga Slovenia, që thonë asë në vëndet tona nuk I kemi këto infrastruktura me të dalë nga aeroporti këto rrugë, do më thënë, dhe është opinion një zakoni shumë I rëndësishëm, kjo sepse infrastruktura po rritet. Por menaxhimin betjeve, pra menaxhimin shërbimeve, investimet po bëhen, por shërbimet janë ato që janë akoma pas, dhe është, nuk është më e tolerueshme që ne të vuajmë akoma grumbullime betjesh, dhe nuk mund të bëhemi kur konkurues në mes dhe me këtë menaxhim mbetjes që kemi sot. Shpresoj vitin tjetër një sezon edhe më I mirë edhe të jenë reduktuar sa do pak të gjitha këto problematika që ju përmendët. Patjetër, jam e sigurt sepse ne si shqiptar mësojmë njerëz dakoni shumë shpejt, kështu që jam e bindur për këtë gjë. Faleminderit. Faleminderit juve. Nderuar miq, ne kemi një shkëputje publicitare dhe do vijojmë në pjesën e fundit të emisionit të flasim për bilancin turistik, pra, por duke u ndalur në një tjetër qytet bregdetar, siç është ai I Durrësit, vetëm pas pak. Jemi në pjesën e fundit e emisionit për sot dhe po flasim për një bilanc të sezonit turistik. Ndryshe në fakt nga qytetet në jug të vendit, Durrësi duket se ka ofruar pak më shumë qëndrueshmëri gjatë këtij sezoni turistik. Operatorët në këtë qytet thonë se problemi kryesor ka qenë mungesa e shtetasve nga Kosova, një mungesë kjo e cila është ndjerë si gjatë muajve të pranverës, por edhe gjatë muajve të verës. Por nëse ne do të referohemi edhe do të përsërisim edhe një herë pra shifrat për sa I përket më të fundit që janë për hyrjet e shtetasve nga Kosova, rezulton se si 6 mujor, ne kemi 1.7 milion kosovar të hyrë në vëndin ton, nga 1.3 që ishte në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Por nëse do të shikojmë në total numrin e kosovarve që kanë vizituar vëndin ton një vit më parë, që ishte dhe viti më I mirë turistik, numri kosovarve që vizituan vëndin pra një vit më parë në 2023 ishte 4.3 milion nga 2.6 milion që u shënua që ishte kjo shifër pra në vitin 2022. Por si ti kuptoj më mirë këto shifra dhe kush ka qenë tendenca dhe si ka qenë realiteti në këto muaj piku të sezonit turistik në qytetin bregdetar të Durrësit. Do të analizojmë atmosferën me Blerin Norja që është sipërmarrës turistik në këtë qytet. Përshëndetje, faleminderit që ne gozon. Zoti Norja, fillimisht njëherë, a keni ende sezon në këto ditë të para të shtatorit? Po. Dhe është njësoj ky shtator si shtatori 2023-shit? Atëherë, momentalisht, po themi deri 2 javët e para shtatorit, parashikohet jetë akoma shumë I mirë deri nga data 20 shtator dhe pastaj mbas datës 20 shtator ka një po them një zbrazje pasi largohen dhe turistët polak, të cilët po them mbushën pjesën më të madhe të hoteleve të Durrësit. Kjo po themi vjen edhe si pasojë që edhe me përfundimin e sezonit, por që fundi shtatorit parashikohet ketë pak hapësira në pra hotele, pra hotele nuk dhenë me kapacitet plot. Pra a është ky shtator apo duket jetë ky shtator njësoj si shtatori një vit më parë? Atëherë krahasimi po e bëjmë me vitin më të mirë. Shtatori I vitit kaluar ka qenë deri në po themi jo shtatori, po deri në fund tetorit, pra ka qenë Po themi gjithë hotelet e Durrësit ka qenë me kapacitet pothuajse të plot dhe kjo po themi ka pasur edhe po themi edhe zgjatjen e sezonit që u pa vjet për herë të parë. Pra nuk ka pasur shkputje po themi që nga maji dhe deri në fund tetorit. Pra zoti Norja, mund të themi që ky ishte një sezon më I mirë se një vit më parë apo jo? Atëherë, ky ka qenë një sezon, pra ngelet për të analizuar se sipas shifrave të Instat, supozohet që në Shqipëri kanë ardhur më shumë turist, por në hotele është ndjerë, po themi, mungesa e turistëve. Pra çka ka ndodhur këtë vit? Atëherë, po themi, gjithë turistët që kanë ardhur nga vendet lindore, për shkakun siç janë turistët polak, çek, të cilët kanë qenë programuar, ato nuk kanë munguar në për hotelet e Durrësit, por hotelet e Durrësit, hotelierët kishin parashikuar që përveç këtyre turistëve, po themi që ishin garantuar, të kishin ruajtur në një hapësirë dhomash, po themi për tregun kosovar dhe për klientët e rastit. Por ka ndodhur që klientët nga Kosova kanë pasur, po themi një boshllik, po themi nuk
nuk e kanë vizituar Shqipërinë këtë vit, kanë preferuar të shohin në vendet tjera të Europës, ka pas një mungesë rreth 60% më pak se sa viti kaluar, 60% më pak se sa viti kaluar. Nga Kosova po thoni? Nga Kosova po flas. Pra, Durrësi ka ndier mungesë të theksuar të kosovarëve gjatë këtij sezoni turistik. Po, atëherë dhe kjo nuk është se është ndier vetëm në pjesën e sezonit, është ndier që nga fillimi i vitit, pra që kur Kosovës ju dha drejta që të lëvizin të lirë në Europë. Pra hotelet e Durrësit kanë pasur mbështetës kryesor, po themi tregun e Kosovës, të cilët po themi kanë vizituar Durrësin dhe gjatë dimrit në fundjavat. Pra hotelet e Durrësit po themi një farë mënyre umbanin në po themi umbanin me turistët nga Kosova dhe jashtë sezonit. Dhe jashtë sezonit. Dhe kjo është ndjerë që nga muaj janar dhe deri në vazhdim. E vetëmja periudhë që ka pasur një fluks që ka qenë nga data 15 korrik deri në datën 30 gusht, ka qenë për shkak se Shqipërinë ka vizituar, po themi, shqiptarët e diasporës, të cilët rrinë në Zvicër, Gjermani, dhe kanë preferuar që pushimet i kalojnë në Shqipëri, po themi, ky trek nuk i ka munguar Shqipërisë këtë vit, por ka qenë një periudhë shumë e shkurtër që ka qenë një fluks, po themi, një kërkesë shumë e madhe për hotelet. Pastaj pjesa tjetër, fillimi i sezonit dhe po themi përfundimi i sezonit, atëherë hotelet pothuajse të gjithë hotelet e Durrësit kanë pasur hapësira në okupancën e tyre. Pra, zoti Nore, ju thoni që Durrësit i kanë munguar vetëm kosovarët. Kjo është e vetmi problem i konstatuar gjatë këtij sezoni turistik, i cili nuk është sipas pritshmërive të krijuara? Atëherë, përveç se kësaj ka ndodhur dhe një fenomen tjerë. Atëherë, disa, po themi, pjesë turist huaj kanë preferuar të bëjnë një turizëm ndryshe kësaj radhe këtë vit. Paktën është parë që turistët e huaj nuk kanë preferuar të vinë nëpërmjet agjencive turistike, po kanë preferuar të vinë në mënyrë individuale në Shqipëri, kanë rezervuar apartamente nëpërmjet platforme ndryshme dhe po ta shohësh për shkakun në zonën e plazhit, të gjithë marketet, supermarketet janë mbushur vetëm me turistë huaj. Pra janë këto që kanë preferuar të bëjnë turizëm nëpër, po themi, apartamente ose shtëpiat me qira që janë dhënë në plazhin e Durrësit. Dhe kjo ka ndikuar drejt për drejt dhe në mos mbushjen e hoteleve. Pra, bështiku që është parë, po themi... Pra, kemi një shpërndarje të numrit të turistëve. Pra, pa, si numër mund të kenë ardhur më shumë, si por që mund të kenë frekuentuar më së shumti apartamentet, pa, banesat që jepen në mënyrë kështu individuale, pa, se sa hotelet. Po, dhe kjo, po themi, kjo ka qenë një turizëm low cost, të cilit, po themi... Shumica shtetësve të huaj kanë preferuar të rezervojnë në këtë mënyrë, pra normalisht që pushimet në këtë lloj mënyrë janë dhe pushime më ekonomike. Okej, po në përderisa vjet turistët ishin në numër dhe kanë qenë hotelet plot, çfarë ndryshoi këtë viti që pikërisht nuk po zgjedhin hotelet, po kanë zgjedhur siç thoni ju shtëpitë? Atëherë unë mendoj që diferencën këtë vit e ka bërë tregu i Kosovës, se cili po themi ka pas një rëndësi shumë të madhe në hotelet e Durrësit. Shumica hoteleve në Durrës kishin ruajtur një hapësirë për, po themi, për turistët nga Kosova, të cilët këtë hapësirë patën vështirësi ta mbushin ose mund të ketë ngelur dhe bosh, për shembull, të dhoma gjatë periudhës qershor deri me 15 korrik, pothuajse gjithë hotelet kanë pas, po themi, dhoma bosh. Si po duket shtatori, zotinori, ose vjeshta në tërsi, a mendoni se mund të kompensoj sa do pak mungesën që është krijuar gjatë gjithë këtyre muajve? Atëherë shtatori, po thënë, dy javët e para janë të mira, fundi shtatorit parashikohet jetë pak i dobë dhe i zbrazët, ndërsa tetori mendoj që do ketë prapë, po themi, një rritje, pasi në tetor është periudha e preferuar e pushuesve, të cilët janë moshat e treta të vende, për shembull gjermanët, vendet nordike, e shohin Shqipërinë si vend ideal për të bërë pushimin tetor. Sepse edhe klima është shumë e mirë në tetor, nuk është as vap, as ftoht, as ngrohtë, edhe është, po themi, nuk është ajo muaja e sezonit. Po, le të shpresojmë për ndonjë kompensim sa do të vogël, të amortizim, po themi, të situatës. Po, në fakt rezervimet për tetorin janë, por thash janë nga, po themi, nga shtetas nordik dhe gjerman, të cilët e kanë preferuar, po themi, si periudhë pushimesh për moshat e treta. Okej, zotinore, çfarë mësimi mund të nxjerrim nga ky sezon turistik? Duke patur parasysh që vjet patëm një bum
turistësh me gati 10 milion sipas statistikave zyrtare. Pritshmëritë u rritën në maksimum për këtë vit se do të ishte viti 2024, viti I Shqipërisë turistike. Nuk e di ju I qëndroni idesë që ky vit mund të konsiderohet I tillë apo jo? Jo. Besoj se ra ky mit apo jo? Nuk, atëherë nuk mund ta konsiderojmë tillë pasi thash në Shqipëri ka pasur, po themi një mungesë po themi të tregut mbështetës që dursin e ka mbështetur gjatë gjithë kohës dhe në periudhën e tërmetit edhe në periudhën e pandemisë, pra Shqipëria ka pasur një mbështetje shumë të madhe nga tregu I Kosovës. Dhe nga momenti që ky treg ka qenë në mungesë, pavarësisht se dursin mund ta kemi vizituar më shumë shtetas tuaj, por numri I shtetës nga Kosova që kanë munguar është më I madh se sa numri I turistëve shtetës tuaj që kanë pra, nuk është kompensuar. Nuk është kompensuar, po. Po, pikërisht doja të dilja, çfarë mësimesh mund të nxjerrim nga ky sezon turistik? Çfarë vendimesh mund të merren për të përmirësuar sezonin e ardhshëm turistik? Atëherë, besoj jemi që jemi mes dy vendeve si Itali dhe Greqia që është një konkurrencë e fortë për ne. Atëherë, sipas informacioneve, fatikisht dhe në Itali dhe Greqi këtë vit ka qenë, po themi, një vit jo shumë I mirë, pasi pak të nga informacionet që kam marr. Dhe Greqia, po themi, nuk ka qenë maksimumin e vet me pjesën e turizmit, pra kanë pasur dhe ato mungesa dhe nuk e di për çfarë arsye, por edhe ato kanë pasur mungesa e tyre. Italia po ashtu po e ndjen krizën prej shumë vitesh. Pra, tash e vetmja gjë që unë mendoj që duhet të ofrojmë është që të ofrojmë një ofertë më të mirë dhe një shërbim më të mirë dhe një cilësi më të lartë, po themi, në ofrimin e bërit turizëm. Pra, Shqipëria shifet si një destinacion I ri, por në një bisedë me një kompani gjermane, arsyeja pse turistët vinë në Shqipëri e shohin si Shqipërinë si një vend virgjër. Pra, kjo është po themi dhe një vend ekonomik. Pra, ato me vinë në Shqipëri me kuriozitetin më të madh të shohin një vend që është akoma I virgjër dhe pa I konsumuar dhe paketat janë ekonomike. Pra, janë dy arsye të cilat huajt vinë në Shqipëri. E kuptoj. Mos ndoshta një përqindje e këtyre turistëve që erdhën vjet pan, vizituan, mund të kenë mbetur jo fort të kënaqur dhe nuk kanë ardhur më gjatë këtij viti? Atëherë, them drejtën se këto janë statistika të cilat unë I bëj edhe paktën te subjekti I cili më punoj. Ka kategori të ndryshme dhe pritshmëri të ndryshme nga turistë të huaj që vinë në Shqipëri. Ka, po themi, nga ato që kalojnë shumë mirë dhe përveç se kthehen prapë e sugjerojnë dhe miqve tyre, dhe kanë nga ato që ndoshta kanë pritur diçka tjetër dhe nuk kanë gjetur atë që kanë pritur dhe nuk kthehen më. Por këto janë, po themi, preference individuale që nuk mund t'i marrin kështu në mënyrë masive, pasi ka ndodhur që edhe brenda sezonit kanë pasur, po themi, familje që janë kthyer 3 herë brenda sezonit, po flas për turistë huaj. Të cilët kanë ardhur në Qershor, në Korrik, Gusht, kjo e kanë bërë sepse janë ndier shumë mirë, kanë kaluar shumë mirë dhe e kanë preferuar. Por preferencat hyn dhe te pjesa individuale, po unë them që 60% mbi 60% e turistëve, pra po themi feedbacku I tyre është pozitiv për Shqipërinë. E kuptoj. Zotin Orja, çfarë masash mund të marrim sot për t'i paraprirë sezonit vitin e ardhshëm për të qenë edhe më I mirë se ky që po lëm në gjykimin tuaj? Atëherë, thash, vetëm një gjë që mendoj që duhet si duke qenë se dursi tani është bërë, po themi ka hyrë në, po themi në destinacione turistike, të cilat po shihet dhe nga vendet e tjera, duhet që të rrisin cilësinë në shërbime që është shumë e rëndësishme dhe mbajtja pastër po themi e plazheve, ambienteve, pra mos është ajo që tha më parë, që turistët vinë në Shqipëri sepse e shohin si një vend virgjër. Edhe këtë duhet ta ruajmë si identitet. Po jo vetëm, por edhe për një kosto më konkurruese. Po kosto është patjetër. Sepse paketa turistike sigurisht janë shumë konkurruese ato të Greqisë, të Italisë. Atëherë kosto është, po themi, gjë më e rëndësishme sepse atëherë përveç se Shqipëria është një vend I veçantë, por ato duhet të kenë një shtys tjetër që të vinë në Shqipëri, pra duhet të kenë dhe paketën ekonomike të cilët vinë në Shqipëri. Pra të joshen nga paketa ekonomike. Po që kjo paketë ekonomike duhet shëqërojt, me ndonë se ka artë kotë, shëqërojt me një politikë mbështetje subvencionuse që aplikojnë edhe vëndet e tjera për subjektet turistike nga qeveria, apo? E mira do ishte, në fakt, që mund të kishte një subvencion, por nuk e ditë është në qëfëse realizohet ojo. Por pozitive do ishte në qëfëse do arrije të bëjt kishte subvencion nga qeveria për paketet turistike.
derisa të quhet i mbyllur, le të themi, sezoni kryesor i turistik për këtë vit. Pra dhe bilancit që do të bëjë ministria mbetet për t'u parë pastaj cilat do të jenë masat që ajo do të ndërmarrë për t'i paraprirë vitit ardhshëm. Mund të falenderoj që ndave me mua këto opinione. Faleminderit. Dëruar miq, kishte gjithçka që kishim përgatitur, bashkë do shihemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, miropafshim. Thank you.